mendoni se muslimanët si komunitet do të preken, duke qenë se për shembull në Francë urdhëruan mbyllje xhamie, organizata të tjera që sipas tyre përçojnë mendime radikale në shoqëri, mund të cënohet integriteti, jetesa e lirë e muslimanëve atje, po ndoshta edhe më gjerë se kaq për aq kohë po shtrihet edhe më larg. Përpara kësaj, ne i përpiqemi të lexojmë historinë. Unë nuk di që muslimanët të kenë ndërmarrë ndonjëherë në histori fushata për arsye fetare të luftojnë që një palë e kristian, po them unë, jehud, ebrej, apo të një feje tjetër, ti luftojnë në mënyrë që ti shtrëngojnë të bëhen me ta. Nuk ka ndodhur. Njëkohësisht, ajo që ka ndodhur, do më thënë janë disa kryqëzata, që kanë ardhur nga Perëndimi, drejt vendeve të lindjes, kjo ka ndodhur, apo fushatat kolonizatore, të themi, që kanë qenë më shumë politiko-ekonomike dhe fushata ushtarake që kanë patur të bëjnë, kanë qenë në rrafsh ekonomik se sa në rrafshin politik apo larg qoftë doktrinar që s'kan patur asgjë të përbashkët as me Islamin nga një anë, nga ana ndaj dhe as me Kristianizmin nga ana tjetër, kanë qenë thjesht me bazë ekonomike etj. Unë mendoj dhe e shoh si teolog që muslimanët duhet të tregojnë pjekurinë dhe të mos bien prej e provokimeve. Pasi, agenda të caktuara politike synojnë nxitjen dhe të lexojnë apo të shfrytëzojnë më pas reagimet e muslimanëve, që mund të jenë në rastet e protestave, në rastin e bojkoteve, në rastin e mund të jenë të drejta, por në të njëjtën kohë çojnë ujë në mullirin e disa agendave që për të mirën, për dobin shoqërore, janë apo konsiderohen të errta. Prandaj, apeli që u bëjmë si krerë fetar të gjithë ithtarve musliman, të gjithë pasuesve të islamit, pasuesve të profetit Muhammed, është të tregojnë atë butësin, atë mëshirën, më të mirën e asaj që ka patur profeti Muhammed, të tregojnë sjelljen korrekte, respektimin e ligjit të atij vendi në cilin janë, sidomos kur ndodhen në vendet europiane apo në vendet të tjera, pra të respektojnë ligjet e atij vendi, të integrohen në atë shoqëri, sigurisht pa lënë pas dore fen e tyre.